I është dhënë zgjidhje problemit të ndriçimit rrugor në fshatrat e njësisë administrative Prokër në bashkinë Devoll. Sipas administratorit Nardi Hoxha, është bërë zvendësimi llampave të vjetra me ndriçues LED, si dhe janë vendosur shtylla të reja elektrike si në fshatin Vreshtas. Kjo punë do vijojë edhe në fshatrat të tjerë. Nisi ajo për bajt nga 8 fshatra. Dhe si fillim edhe detyra e këtij viti dhe e muajve të parë mbas shirave dhe mbas ngrisave të fundit, është risistemimi i ndriçimit rrugor. U filluam me fshatrat relativisht të vegjël në banorë, siç është Bicka, Rakicka dhe Shveci, dhe paralelisht u vazhdua me shtim linje në fshatin Vranisht, me shtim linje në fshatin Pilur, dhe do kalojmë në fshatat e tjerë në Cangonj, në Maçurisht dhe në fshatin Progër. Kjo mbas kërkesave të vazhdueshme dhe të herë pasershme të banorëve për përmirësimin e sistemit të ndriçimit rrugor në për fshatat e njësisë. Ngrica dhe sidomos rreshjet e shiut kanë dëmtuar pjesërisht sistemin e ndriçimit rrugor. Ne do vazhdojmë me risistemimin e defekteve që ndodhen gjatë tyre ngrisave dhe njëkohësisht dhe me zgjerimin dhe shtrirjen e linjave të reja në lagjet apo në territoret brenda qendrave të banuara që mungon sistemi ndriçimit rrugor. Sipas Hoxhës, pjesa më e madhe e ndriçimit rrugor ka qenë e dëmtuar dhe po shkonte drejt amortizimit. Një faktor për këtë gjë kanë qenë dhe rreshtet e borës dhe shiut, të cilat kanë sjellë shkëputje të shpeshta të energjisë, ndaj dhe ndërhyrja ka qenë e nevojshme për të gjitha fshatat e kësaj njësie.